Do të flasim për një 22 vjeçarje nga Kenia, dashur. Mes ditën e kësaj të martë, emisioni Pa Gjurmë solli ngjarjen e rëndë të një vajze keniane. 22 vjeçaria Joy po lufton për jetën në një spital të Tiranës, pasi u gjet pa ndjenjë në trotuarin e pallatit ku banonte. E reja ishte e punësuar në një kazino në Tiranë, kur më 13 gusht të këtij viti ajo u zhduk papritur rreth orës 3:25 deri në orën 7 të mëngjesit. Nëna e saj, me iniciale RA, u njoftua nga kompania ku ishte e punësuar e bia. Dhe që nga momenti që mbërriti nga Kenia, spitali është kthyer në shtëpinë e saj. Ende e shokuar ajo flet për herë të parë në emisionin Pa Gjurmë në Report Televizion, ndërsa shprehet e bindur se dikush tjetër fshihet pas kësaj ngjarje. This type of injury can only be inflicted. I'm sure. Nuk dyshoj tek një aksident apo në një rast vetvrasje, por jam e bindur që dikush ka dashur ta vras. Kjo pasi ka disa shenja për këtë. Si për shembull karikusi i telefonit është tërhequr me forcë nga priza. Ajo ka shenja dhune në trup që tregon se është konfrontuar me dikë dhe ngjarja ka ndodhur brenda në banesën e saj. Mjekët më kanë thënë se vajza ka patur për disa minuta mungesë oksigjeni dhe se ka ardhur e asfiksuar, gjë që ngre dyshimet se dikush mund t'i ketë mbyllur gojën me forcë. Ajo më ka treguar disa probleme që ka patur më parë. I pari ka qenë një konfrontim që ka patur me një vajzë të cilën punonte në të njëjtën kompani, ndërsa incidenti i dytë ka lidhje me një shofer që e transportonte në shtëpi, i cili e përndiqte nga pas dhe kërkonte që të kishin një raport së bashku. Kjo ngjarje ndaj të rres keniane u mbajte fshehur për afro 3 muaj me radhë, ndërsa për avokatin Idajet Beqiri kjo fshehje hermetike ka një prapavijë kriminale dhe se kjo ngjarje është raportuar fillimisht në një media gjermane. Kjo ngjarje, që është ngjarje me të vërtetë e rëndë kriminale, kjo nuk u bë, domethënë nuk u muar vesh në thonjza, edhe nuk u bë publike. U gjetën të gjitha mjetet, gjitha mënyrat, të gjithë mekanizmat që ta bllokonin nxjerrjen e së vërtetës. Nëna e 22 vjeçares kërkon ndihmë për të shpëtuar vajzën e saj dhe për këtë arsye ka hapur një llogari në GoFundMe.